Sai të në balon ati frita krejt, që e dupote? Preta, s'me sheshe këtu ka rëzikshmëri t'lorë, që shë bumet. Ka bumet i shumë. Të të në pot kujtë jesë qura të reshin. Jingle bell, jingle bell, jingle lalale, jingle bell. Ku me ljohën për edhe shdo s'me po bashkë ven? Jingle lalale, hajde, këtë në kongën e krispës. Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell. Jingle bell, a jingle bell, a jingle, a jingle bell. Jingle bell, ha? Kume një umbrella që të... Që është e kotë, babi? E kotë është mërë, babi, e kotë. Këtu është... E kotë, babi, gjithë shka. Shtu që të mërë sëngetet? Po unë, me maman, shkurt, do vinë Paris, të festojmë doktoraturën të ndë, babi. 500 euro të visit! Po të ashtë sinarë se peta është dëmë? Dëvijqët i kom lëngë këtu, përvesh me i ble. Përvesh i kom lëngë me i ble. O sa e? Përvesh. Kujna ja shkyve 500 euro. Ani ka doli, ka doli, sajt, sajt, por sëtë. Qa kje e fisë që po ngon këto? Me në brava ma kësë tole? Qysh, 4 qysh, a një skaj edhe një tesvishte. A po për gjatë edhe një raqëm? Kura për gjatë edhe një raqëm? Qysh? Kura për gjatë edhe një raqëm? Unë e qaj zonin edhe ta shky derën. Pa. Se të nëzun a këtë dojmë shu zidje se të nguhe, s'pë dhja more, arsim dore. Sa është e vërtit? Qysh është akademiku? Asnë një kjojnë, mësta një. Qysh më ne po të vjenë mare me atë shmutorin grupit. Në shtri nga dreshit. Po, selam akademikut. Po dhe për i në otë t'yne, po dhe. Esmerna. Esmerna. Esmerna.